shpalljen e të pafajshëm, lirimin e menjëhershëm dhe dëshpërmblimin e tyre. Shkarkimin e menjëhershëm prokurorës dhe gjykatësit rastit dhe ndjekjen e tyre penale për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Dorëheqjen e ministrit të punëve të brendshme për shkak keqpërdorimit të detyrës zyrtare, duke shpallë gjykimin e tyre qysh gjatë arrestimit tyre dhe lirimin e menjëhershëm gjithë arrestuarve në protestat e Shkup dhe në Tetov. Ne kanë diskriminu, ne kanë bë të padrejt, ne kanë bë ato na kanë nxitë që ne të protestojmë në këtë mënyrë. Prandaj protestojmë bashkë me këto bashkëqytetar dhe jemi mirënjohës që po na japin gajret. I falemnderoj të gjithë. Jemi mirënjohës në emër të familjes dhe do të vazhdojmë ne edhe në të ardhmen të protestojmë derisa të fitojmë të drejtat tona, sepse nuk na ngel gjë përpos rrugës.